Këtë martën e gjithë vëmendja e botës do të jetë zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku diferenca në sondazhe mes kandidatit republikan Donald Trump dhe demokrates Kamala Harris është tejet e ngushtë. Në një sondazh kryer nga firma britanike e kërkimit YouGov tregon se preferenca e 7 shteteve perëndimore evropiane anon nga Kamala Harris. Shumica dërmuese danezëve duan që Harris të fitojë. Preferenca ndaj saj shkon në 81%, ndërsa 46% e italianëve të anketuar mbështesin zëvendës presidenten, megjithëse kjo ende te kalon ndjeshëm votën për Trump me 24%. Në Britaninë e Madhe, 61% thonë se duan që kandidati demokrate të triumfoj, krahasuar me 16% për rivalin e saj republikan. Europianët perëndimor presin dhunë rase Kamala Harris fiton zgjedhjet presidenciale të vitit 2024 në SBA. Shumica të anketuarve në këtë sondazh mendojnë se do të ketë padyshim, ose ndoshta dhunë nga mbështetësit e Donald Trump, nëse ky i fundit nuk zgjidhet president. Pas ngjarjeve të 6 janarit 2021, ku mbështetësit e Trump sulmuan rrëtesën e Kapitolit, ka pasur shqetësime të mëdha se SBA mund të shohë përsëri dhunë nëse Trump poshtet edhe një herë nga kutitë e votimit.